Prodhon, prandaj rëndësishme që ajo të trajtohet me dashuri. Lufra, mbështet familjet fermere shqiptare, duke ofruar çdo ditë qumshtin e tyre të freskët. Lufra, lider në cilësi. Every Saturday after 10 p.m. Heineken Sessions, the big comeback on Top Albania Radio. Tuned in for more surprises. Heineken Sessions. Heineken. Heineken. Open your world. Atëherë for me, kush nga ju do të na tregoj si bëhet salami? Mirë Gimi, na e thuaj ti. Marri mishin, po, e gri, marri lutrat, i gri, marri vezët, i gri. Mirë, na e thuaj ti Diana. Marri mamin, e kam në përdore, e qënë këtë qatë, e vëbim e hëfë. Vitet kalojnë, brezat ndryshojnë, shia mbetet e njëjtë. Për çdo tryez. Doni të fitoni një Kawasaki Ninja? Sillni një tufë luledielli të kuqe në hënë me një biciklete parota dhe një aripolar të uritur i super. Fito më thjesht me B2 Play to Win. Vendos kodin që gjen poshtë tapës B2 Power Drink në faqen arstelegroup.com/play dhe zbulon në çast çfarë ke fituar. Kawasaki Ninja, udhëtimet çift në Europë dhe 50,000 dhurata të tjera. Ruani dhe dorëzoni tapat e lojës në pikat autorizuara Play to Win.